O, posh, familie na bëmë vetë diçka. Posh, rrëp, ta bëmë vetë. Po. A bën? Vetë tal. Posh. Jo këtë vetë. Posh, shpirtin e mumërimës. A bë vesh një fatë se fatë kam qep. Po. A bën me dalë fatë? Bën. Rotin? Që tu e prejtë, që? E dhe njëve? A da për njëtë? U asë në super. Tu gëjtë. Kena për njëve. Se si e të mos këndohej një këngë bukur hit i vjetër të cilën Kosove, kupinuj moj qiko.
hava, mjerë kur shka e lumë kur shka, mandri me zogun për hava. Mjerë kur shka e lumë kur shka, mandri me zogun për hava. Mjerë kur shka e lumë kur shka, mandri me zogun për hava. Yeah.
mirë.